Keq ushqyerja dhe konsumi i ushqimeve gjenetikisht të modifikuara kanë çuar në rritjen e numrit të pacientëve të diagnostikuar me kancerin e zorrës së trashë. Mjekja kirurgë, koloproktologe Lida Shosha thotë se shifrat po rriten çdo vit dhe thekson se një tjetër problem është edhe ulja e moshës së pacientëve. Në Shqipëri diagnostikohen mbi 400 raste në vit me kancer të zorrës së trashë. Dhe një pjesë e konsiderueshme tyre vijnë në faza metastatike. Nëse kjo incidencë në vendet e zhvilluara është diku 25-30%, pra një pjesë e mirë kapen hershëm, në Shqipëri ne e kapim tumorin kur ai ka bërë metastaza jo vetëm e, lokalisht por edhe në distancë në organe të tjera. Incidenca e, e, e prekjes së moshës është diku 58-59 vjeç. 1 në 20 veta Ja tetës do do të tumuret nga tumori i zorrës së trashë. Un kam trajtuar 26 vjeç me kancer të zorrës. thënë nuk është se kemi vetëm mbi 50 vjeç, ka dhe nën 50 vjeç dhe trendi është që rritet numri i pacientëve që diagnostikohen me, me kancer nën moshën 50 vjeç. Mjekja tregon dhe se cila nga gjinitë është më e rrezikuar nga kanceri i zorrës së trashë. Ka një incidencë pak më të lartë tek meshkujt se sa të femrat, përse ndodhë kjo, sepse uh, mbi moshën 50 vjetë zhvillojnë adenomat, të cilat janë faktor ose uh, element pre-kancerogen. Edhe pse është tejet agresiv, ashtu si të gjitha lojet e tjera të tumoreve, pacienti që mbarë së mundjen nuk shfaq shenja të dukshme klinike, por cilat janë disa nga simptomat më të shpeshta. E para është që mund të kene moragji në tualet. Jo të tyri emoragjia mund tjetë e pastor, Hemorragjia kur është e pastër vjen nga tumorët që janë të segmentit më të poshtëm të zorrës. Po kur ajo del me koagula ose si gjak i zi me copa i mbiksur ose e përziar me feçe, do të thotë që ne kemi një tumor i cili është uh, më lart. Uh, përveç hemorragjis ka ndryshime të uh, jashtëtitjes, uh, ndonjëherë jashtëtia del me hollë sepse vetë tumorin ngushton lumenin nga brenda. ë uh, nga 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 enzimat që të mori edhe në, në organizm dhe filon anoreksia, filon lodhja, filon dhimit e barkut, fryret e barkut, rënje në pesh, në veria nda një kategorie të saktuar ushqimesh, filon anemia, nga humbja e gjakut, pra këta kryon një fasje që ne në gjurë mjekësore që e në fasje të morale. Mjekja thotë se abuzimi me ushqimin Veçanërisht ushqimet e thata, mishi, kuq dhe fast foodi janë ndërshkaktarët kryesorë të shfaqjes së sëmundjes. Për këtë, ekspertët rekomandojnë që të konsumohen sa më shumë frutat, perimet dhe të kemi një dietë të ekuilibruar me fibra.